vërtet transcendentale është përjetuar nga mendjet brillante nëpër epoka. Por, si mund t'i shndërrojmë vështirësitë në mundësi? Si ta zgjojmë këtë gjeni të fshehur të premtuar nga sfidat? Çelësi qëndron në zhvillimin e elasticitetit, një aftësi brenda mundësive të gjithëve. Për t'ju udhëhequr përmes këtij zbulimi, kam lënë mënja një moment të veçantë në fund të kësaj videoje. Atje do të zbuloj strategji vendimtare që jo vetëm do t'ju lejojnë të kapërceni vështirësitë, por do të lulëzoni përballë saj. Ky udhëtim transformimi nuk ka të bëjë vetëm me përballimin e stuhive, por me mësimin e lëvizjes me to. Të mësosh të vësh re probleme si mundësi të fshehura mund të jetë një ndryshim i lojës. Edhe pse në fillim mund të duket sfiduese, shpërblimet e këtij udhëtimi janë të paçmueshme. Kështu që qëndro me mua. Gati për të zhbllokuar fuqinë e mendjes dhe për t'i kthyer sfidat tuaja më të mëdha në fitoret tuaja më spektakolare? 4 sekondat e ardhshme mund të ndryshojnë jetën tuaj. Në zemër të mençurisë stoike gjejmë një këshill të pakon nga perandori romak, stoik dhe filozofi Marcus Aurelius. Kushtojini vëmendje në çdo moment